Partia Demokratike depozitoj këtë të premë të kërkesën për të rëzurë ligjim për zonat e mbrojtura. Për mes një deklarate për mediat, për para se ta dorëzon të padin, deputeta demokrate Ina Zhupa u shprej se ligji për zonat e mbrojtura nuk i shërben as pak interesit publik, pasi si pasaj është në shkelje të kushtetutës dhe në kundështim me disa konventa ndërkomtare. Ky ligj në fakt nuk i shërben interesit publik dhe është në shkelje të...